Njerëzimin të i knaqë në majët e Milishevcit, si kurse në plazhën e madhe të Ulqinit. Shtash këthejemi, kalal ka dole. E, bajgi i kina bo konkurencë korabit, a? Se korabi është sa të qështu? Ajden, sa të është? A i ki njeri bënqë, jemi në majet të Milishevcit. Shtu, para 4 vjet e gjyse, në ka gjujt një vetim masive që ka zxot një 2 orë, edhe me mëzik imi pështu. Për e të parë po vi këtu, mas qatë në vitve, edhe po e përjetoj ndryshe. Dorën zamër, jom tutë më këtu i prajë gjithu. Këtu i kemi... Kava blokin. Atmosfer të bukur. Dita, këtu është përjetu maksimalisht. Temi me mahalazi e bregudilit. A jeni bregudilit ju? Bregut. Yes, bregudili rules. Këronjemi bregudilit, a jeni ju? Great. Yes.